Ekstradohet në Itali Nezar Seiti, një prej antarëve të bandës së abileve që u arrestua në Shqipëri me kërkesë të autoriteteve italiane. Prokuroria e Katanias e konsideron si një prej njerëzve më të rëndësishëm të rrjetit të narkotrafikut. Universiteti i Shangajit arrin të klonojë majmunët. Kjo ngjarje do të mundsojë studiuesve të shtojnë kërkimet në zhvillimin e teknikave të mjekimit të njerëzve. Me mbrëma, mirë se vini në lajmet orës 19:30 minuta këtu në televizionin Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me zhvillimet kryesore deri në këto momente. Institucionet shtetërore vijojnë që të heshtin përballë skandalit të kompanisë Armo dhe refuzojnë të japin shpjegime se pse toleruan gropën financiare prej më shumë se $600 milion. Shtatime, doganat dhe OSHE-ja pranojnë zyrtarisht se nuk i kanë mbledhur shumat marramendse, por nuk thonë se pse nuk kanë përdorur standarde të tjera nga ato që përdorin për bizneset apo për qytetarët kur nuk paguajnë taksat apo faturat e energjisë. Institucionet publike vazhdojnë të heshtin për skandalin me kompaninë Armo. Askush nuk përgjigjet se kush është përgjegjës deri më sot, por gropën e zezë që ka krijuar në ekonominë shqiptare dhe buxhetin e shtetit, rafineria më e madhe për punimin e naftës me mbi $600 milion, plot $150 milion taksa të papaguara ndaj organeve tatimore, nuk janë vjelur për 10 vjet tresht, në një kohë që uzina ka punuar pa më të voglin shqetësim. Shifra është 2 fish më e lartë, po të llogaritësh edhe shumën prej $160 milion që ju fshi si efekt i ligjit për faljen e detyrimeve fiskale. Televizioni Klani është drejtuar zyrtarisht drejtorisë së përgjithshme të tatimeve për të dhënë një sqarim lidhur me masat që ajo ka marrë për të vjerë borxhet e rafinerisë. Autoriteti tatimor i cili ka kallëzuar dhjetra biznesmenë e qytetar penalisht për fshehje të ardhurash edhe në vlera të papërfillshme, nuk ka dhënë asnjë shpjegim. Zyrtarisht drejtoria e tatimeve tha që televizioni Klan duhet të nisë me email pyetjet për të marrë sqarimin për këtë çështje, por drejtorisë së tatimeve i është nisur kërkesa zyrtare për të dhënë sqarime mbi borxhet që ka akumuluar shoqëria Armo dhe përdoruesit e saj që në korrik të vitit 2017 me firmë të drejtorit të përgjithshëm në një shkresë nisur Kuvendit të Shqipërisë. Tatimet pranojnë se Armo ka $84 milion detyrime ndaj saj, ndërsa 46 milion të tjera janë krijuar nga kompania që menaxhonte rafinerinë gjatë vitit të fundit, IRTC Oil. Arsyet se pse tolerohen mbledhja e borxheve nuk jepen. E njëjta situatë ndodh edhe me drejtorinë e përgjithshme të doganave, po ashtu ky institucion nuk i përgjigj një kërkese për koment nga ana e televizionit Klan. Me një shkresë zyrtare drejtuar Kuvendit, drejtoria e doganave rendit rafinerinë Armo si një nga bërxhlinë më të mëdhenj ndaj saj, të tretin në listë me një vlerë prej $21 milion. Por në asnjë vend nuk tregon arsyet se pse deri tani nuk janë vjel detyrimet e saj dhe kompania ka vazhduar e qetë aktivitetin. Detyrimet e rafinerisë në kompanisë së shpërndarjes së energjisë elektrike janë po ashtu marramendse, edhe pse shumë qytetarëve të varfër e të pasur u është ndërprerë energjia për mos pagesë të saj, OSHE ka vepruar me një tjetër standard në rastin e Armos dhe miliona euro nuk janë mjaftuar për t'i prerë energjinë rafinerisë. Drejtues të kompanisë thanë për televizionin Klan se energjia sjell efekte të tjera në këtë zonë, pasi në stacionin në pronësi të Armos furnizon edhe ujësjellsin e Mallakastrës. OSHE thotë se ka vendosur edhe sekuestron ndaj aseteve të Armos dhe ka bllokuar llogaritë e saj. Megjithatë, tani në financat e OSHE-s rezulton një grop prej miliona eurosh, të cilat me largimin e amerikanit që po shfrytëzonte rafinerinë e Armos, do të duhet i paguajnë qytetarët shqiptar. Kjo çështje u trajtua për 2 ditë me radhë edhe në emisionin Opinion në televizionin Klan, në përpjekje për të hedhur drinë mbi skandalin më të madh financiar të 3 dekadave të fundit, me një shifër të paraafërt me atë që humbën shqiptarët në skemat piramidale. $682 milion janë humbur në atë kohë, pak a shumë, përafërsisht është janë llogaritur parat e humbura në skemat piramidale, rreth 300 milion prej tyre janë rikuperuar më pas. Ndërkohë 704 milion sipas strukturave shtetërore llogaritet vetëm humbja e Armos në raport me shtetin dhe me të tretët. Shteti shqiptar ka fituar betejën me shtetasin italian Francesco Becchetti në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit. Ai kërkonte 137 milion euro dëmshpërblim për prishje të njëanshme të kontratës koncesionare, ndërkohë që shteti shqiptar ka kërkuar 171 milion euro dëmshpërblim dhe kamat vonesë për mos realizim të investimit. Biznesmeni italian Francesco Becchetti ka dalë i humbur në gjykatën ndërkombëtare të arbitrazhit në përballjen me shtetin shqiptar. Prishja e kontratës për ndërtimin e hidrocentralit të Kalivaçit nga ana e Ministrisë së Energjisë dhe Industrisë në vitin 2014 u ankimua nga firma Hidro SRL
në pronësi të sipërmarrësit Beketi. Ai pretendonte që të fitonte nga kjo çështje kundër shtetit shqiptar 137.235.000 euro plus 1.2 milion të tjera për shpenzimet gjyqësore. Por Shqipëria bëri një kundërpadi ndaj kompanisë Hidro SRL dhe kërkoi dëmshpërblim nga biznesmene në vlerë më të madhe, 158 milion euro për mos përmbushje të kontratës dhe po ashtu edhe për pagesën e kamat vonesave në masën 12.9 milion euro për vonimin e investimit të hecit të Kalivaçit. Në datën 8 janar, trupa e gjykimit në arbitrazh vendosi që të rrezoj padinë e kompanisë Hidro SRL, duke vajsuar ato për mos përmbushjen e kontratës dhe pagesën nga vetë ajo të kostove gjyqësore, ndërsa në një vendim të dytë do të shprehet mbi vlerën e dëmshpërblimit që biznesmeni italian duhet i paguar Shqipërisë për shkeljen e kontratës koncesionare. Marrëveshja me shoqërinë italiane ishte lidhur në vitin 1997 dhe parashikonte që për këtë hidrocentral të investoheshin 150 milion euro, por deri tani ky ec nuk ka përfunduar. Qeveria shqiptare para 3 muajsh shpalli fituese firmat e EN Energji dhe Fusha për të vijuar ndërtimin e hidrocentralit të Kalivaçit. Është zbardhur mënyra se si një grup biznesmenësh kishin ngritur një skemë mashtrimi duke përfituar $9 milion nga rimbursimi i TVSH-s. Nga hetimet mësohet se në qendër të kësaj skeme ishte një person i cili ende ndodhet në arrati. Detajet e reja janë zbuluar nga policia një ditë pas aksionit përbashkët me drejtorinë e hetimit tatimor që përfundoi me arrestimin e 6 personave dhe shpalljen e kërkim të 5 të tjerëve. Burime nga policia e Tiranës thanë se organizatori i skemës mashtruese me faturat fiktive të TVSH-s dyshohet se është Sokol Lami. Ky i fundit është në listën e 5 biznesmenëve të shpallur në kërkim nga policia të akuzuar për veprën penale të mashtrimit me tatimin e vlerës së shtuar. Nga verifikimet paraprake, dëmi i përllogaritur nga specialistët e drejtorisë së hetimit tatimor shkon në mbi $9 milion. Por hetuesit dyshojnë se kjo vlerë mund të jetë disa herë më e madhe. Kjo pasi mendohet se pjesë e kësaj skeme është një zinxhir i madh subjektesh të cilat janë duke u verifikuar. Nga të dhënat e policisë mësohet se Sokol Lami dhe biznesmen të tjerë kishin ftuar persona të ndryshëm për të hapur një biznes. Në të gjithë rastet shoqëritë tregtare ishin fantazëm, pa një adresë fizike apo aktivitet tregtar. Më pas nëpërmjet subjekteve të hapura përpunoheshin dhe krijoheshin volume pune dhe fatura tatimore fiktive. Këto fatura reflektoheshin në kasat fiskale dhe regjistroheshin në sistemin tatimor, duke bërë që më pas të disbursoheshin fonde nga skemat e rimbursimit të TVSH-s. Kryeministri grek Aleksis Tsipras pritet që të vizitojë për herë të parë Tiranën në muajin prill, kur do të nënshkruhen edhe disa marrëveshje të rëndësishme. Pas takimit që pati me kryeministrin shqiptar në Davos të Zvicrës, ka qenë Edi Rama i cili u shpreh se mes dy vendeve nevojitet një kapitull i ri partneriteti strategjik për të ardhmen. Në prill, kryeministri grek Aleksis Tsipras do të vizitojë Tiranën. Vizita e lajmëruar më herët nga Tv Klan është dakordsuar gjatë takimit që të dy kryeministrat kanë zhvilluar gjatë pjesëmarrjes në Forumin Ekonomik Botror të Davosit. Pamjet e shpërndara nga zyra e shtypit e kryeministrit të lënë do kuptosh për një bashkëbisedim me tonë miqësore, ndërsa në postimin e kryeministrit Rama thuhet se është diskutuar për progresin e bërë deri më tani përmes dialogut dypalësh. Kreu i qeverisë shkruan se është folur për adresimin e çështjeve të bartura të së shkuarës në funksion të çeljes së një kapitulli të ri partneriteti strategjik për të ardhmen. Objektivi i përbashkët, sipas Ramës, është finalizimi i dialogut dhe nënshkrimi në pranverë i dokumentit të partneritetit strategjik në Tiranë. Ashtu si dhe pas 2 takimeve negociuese mes 2 ministrave të jashtëm të 2 vendeve, edhe pas takimit të kësaj të njëjteje në Davos, palët janë treguar sërish hermetike sa i takon nxjerrjes së informacioneve. Veç personave të angazhuar në procesin e negocimit, askush nuk di të thotë se deri në çpik është arritur dakordësia, të paktën për 2 çështjet me interes kombëtar si ligji i luftës apo një marrëveshje re për hapësirën detare. I vetmi zhvillim pas takimit të parë të Kretës mes Ditmir Bushatit dhe Niko Kociasit është nisja e gërmimeve këtë fillim javë në dragot të Tepelenës për nxjerrjen e eshtrave të ushtarëve grek të rënë atë territor gjatë luftës italo-greke të 1940-1941-shit. Eshtra të cilat është rënë dakord të vendosen në 2 varreza në Bulerat dhe në Këlqyr. Gjatë qëndrimit të tij në Davos, kryeministri Edi Rama është takuar me presidentin serb Aleksandar Vučić, ashtu sikurse edhe me homologun kroat Andrej Plenković dhe ato holandez Mark Rutte. Me presidentin serb u diskutua për bashkëpunimin bilateral dhe rajonal dhe ecurinë e dialogut mes Serbisë dhe Kosovës, ndërsa kryeministri kroat e siguroi zotin Rama për mbështetjen e vendit të tij për hapjen e negociatave mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, kreu i qeverisë shqiptare bisedoi me homologun kroat edhe rreth çështjes së ballistmorinës
për të cilin kreu i ekzekutivit shqiptar kërkoi një vendimarrje të drejtë të ndershme nga ana e autoriteteve kroate. Kryeministri kroat siguroi zotin Rama se rasti i ballisë Morinës do trajtohet me kujdesin maksimal dhe në respekt të legjislacionit dhe konventave ndërkombëtare. Me kryeministrin holandez Mark Rutte, kreu i qeverisë shqiptare bisedoi mbi ecurinë e Shqipërisë në rrugën e integrimit evropian. Përfaqësuesit e opozitës i kanë bërë thirrje shqiptarëve nga foltorja e kuvendit që të bashkohen në protestën e të shtunës kundër qeverisë, por socialistët i kanë ftuar qytetarët që të mos bëhen pjesë e kësaj proteste, për të cilën ata thonë se Basha dhe Berisha përmbrojnë aferat e tyre kur ishin në qeveri. Seancën plenare demokratët e shfrytzuan për të bërë thirrje shqiptarëve, në veçanti shtresave të ish-pronarëve dhe ish-përndjekurve, të bashkohen protestës së 27 janarit për largimin e qeverisë. Tu japim dërmën tyre ton makutëve, tyre norjekëve, që kanë vjedhjen nga mëngjesi gjendar si detyrë dhe mision kryesor tuaj. Të përndjekur politik, ju që keni qenë në 26 vite palca e revolucionit demokratik, ngreuni sot, sepse duan të mohojnë gjakun, mishin, kockën e baballarëve tuaj fisnik. Bashkoni me ne ish pronar dhe pronar. Edvin Kristaq Rama ka për të përdor për ju metrin që përdorte. Enver Hoxha Spiro Koleka në 46-ën. Kreu i demokratëve Basha e vuri theksin tek lidhjet e qeverisë me krimin dhe situatën e vështirë ekonomike që sipas tij po kalon vendi. Shqipëria është në prag të falimentimit ekonomik. Nëse nuk e ndalim sot rënimin, vendi do të falimentoj. Kështu ka ta ndiset parlamenti një vendi kur majoranca zgjidhet me votat e durim keqërve, e banditëve. Nëse do të heshtim dhe do të rrim shtëpi, do të vazhdojmë të jemi të tallur, të shpërfillur e të braktisur. Nëse ne bëhemi mira në sheshet e Shqipërisë, e keqja do të largohet. Kundërpërgjigje e socialistëve erdhi nga Tauland Balla, që veç të tjera ironizoi edhe aleancën PD-LSI. Ka një arsye të fortë Sali Berisha dal protestë 27 janar, kur prokuroria njofton thirrjen dhe marrjen pyetje të shkelzem Berishës, babaj i bën thirrje shqiptarëve që o burra të rrezojmë këtë qeveri e këtë shtet ligjor. Dilin protest edhe për drejtorët e LSI-s, patjetër. Dilin protest bashk edhe me të akuzuarit e vrasjeve të 21 janarit. Përplasjet mes majorancës dhe opozitës vinë në një kohë kur kuvendi duhet të shprehet për listën e 10 kandidatëve të përzgjedhur për Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe atë të Gjyqësorit. Kjo çështje e përfshirë në rendin e ditës i gjen palët me qëndrime të kundërta, pasi opozita e ka quajtur listën të kontrolluar politikisht dhe ka deklaruar votën kundër. Akuzave të bëra nga ana e opozitës se pas ngritjes së 3 inceneratorëve fshihen interesa klienteliste të qeverisë u ka dhënë përgjigje ministri i financave Arben Ahmetaj. Sipas tij ishte një vendim i qeverisë Berisha që i përjashtoi këto biznese nga akciza. Demokratët vijuan akuzat në adresë të kryeministrit Rama dhe ministrit të financave Arben Ahmetaj se qëndrojnë pas asaj që ata e cilësojnë aferë klienteliste për 3 inceneratorët në Tiranë, Fier e Elbasan. Për të mbuluar korrupsionin, qeveria i ka mbajtur të fsheta 3 kontratat e inceneratorëve, me të cilat Edi Rama dhe Arben Ahmetaj do të zhvasin 178 milion euro. Por këto akuzat të selis blu hodhën poshtë nga ministri i financave Arben Ahmetaj nga salla e kuvendit, i cili publikoi një vendim të qeverisë Berisha dhe një strategji për mjedisin të vitit 2011. Nxirrni kalamaje të paditur në atë foltore edhe flisni broçkulla. Ka ligj të energjisë së rinovueshme i kaluar në parlament këtu që e detyron qeverinë të japin mbështetje sepse në strategjinë tuaj thoni që është e pamundur nga ana ekonomike që të rinë në këmbë. Firma e Arben Ahmetaj ku është? Vendimi numër 27 18/2008, Komiteti Ndihmës Shtetërore. E çfarë ka bërë? I keni falur aksizën. Një ditë më parë demokratët akuzuan qeverinë se ka vendosur një taks për plerat. Sipas tyre, sipërmarrjet që do të gjenerojnë energji nga ky biznes do të marrin ndihmë shtetërore për të paktën 15 vjet. 3 muaj pas arrestimit si pjesë e grupit të Habileve është ekstraduar drejt Italisë Nezar Seiti, 41 vjeçar i cili ishte shpallur në kërkim nga ana e prokurorisë së Katanias dhe cilësohet si një nga njerëzit më të rëndësishëm të grupit. Nezar Seiti arrestuar në Shqipëri si pjesë e grupit të Habileve është ekstraduar drejt Italisë.
Ai konsiderohet si një nga njerëzit kryesor të rrjetit, I cili merrej me organizimin e trafikut të kanabisit dhe financat e grupit. Për këto arsye, prokuroria e Katanias lëshoi një urdhër arresti në muajin tetor, ku e kërkonte për pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe trafik droge. 41 vjeçari u ndalua në datën 20 tetor të 2017 në Vlorë, gjatë një aksioni antidrogu në fshatin Babic, u sekuestruan rreth 4 ton kanabis. Autoritetet italiane kërkuan ekstradimin e tij, duke qenë se ai është një nga njerëzit kyç të klanit Habilaj. Në 23 dhjetor të 2017, gjykata e Tiranës pranoi kërkesën e drejtësisë italiane, ndërsa këtë të njëjtë, ai është larguar nga Shqipëria nga aeroporti I Rinasit. Ekstradimi drejt vendit fqinj e kishte kërkuar edhe vetë Seiti, pasi nuk kishte besim tek drejtësia shqiptare. Sipas prokurorëve në përgjimet e palës italiane, delse Nezar Seiti komunikonte vazhdimisht me Mojsi Abilajn dhe diskutonte me të për pazaret e drogës. Është zbardhur vendimi I njohjes dënimit për Durim Keqin marrë nga gjykata e Durrësit në datën 19 dhjetor të 2017-s, aty jepen argumentat të cilat të çuan në lirimin e 41 vjeçarit të dënuar në Itali për trafik droge dhe prostitucion. Janë zbardhur argumentat I gjykatës së Durrësit, e cila vendosin në 19 dhjetor 2017 të një dënimi për Durim Keqin dhënë nga drejtësia italiane me 8 vite e 9 muaj burg për trafik droge dhe prostitucion. Sipas vendimit të gjykatës, Eda Kaja, 41 vjeçari, ka kryer 3 vite e 6 muaj para burgim në Itali, nga maji I vitit 2002 deri në dhjetor të vitit 2005. Gjithashtu ai ka përfituar ulje dënimi me 3 vite për efekt të amnistisë, ndërsa I llogaritet edhe periudha e para burgimit në Shqipëri për efekt ekstradimi drejt Italisë. Duke llogaritur të gjitha këto vendime, sipas gjykatës së Durrësit, Durim Keqit I përfundonte dënimi dhe 2 ditë më parë ai është liruar nga burgu. Në vendimin e gjykatës paraqiten dhe të gjitha episodet ku Keqi ka qenë I përfshirë në trafikun e drogës dhe shfrytëzimin e prostitucionit. Ai u arrestuar për llogarit e autoriteteve italiane, të cilat pranuan njohjen e dënimit dhe vuajtjen e tij në Shqipëri. Për lirimin e Durim Keqit reagoi edhe Partia Demokratike. Enkeleda Libeja sqaroi se mos ekstradimi I tij ishte paralajmëruar nga opozita për shkak të lidhjeve të tij me eksponent të Partisë Socialiste. Një person është vrarë me mjete të forta në fshatin Zdraç të Librazhdit. Viktima është Idris Bici, 51 vjeç, ndërsa autori Fiqeria Skurti. Konflikti dyshohet se ka ndodhur për motive pronësie. Pas një sherrri verbal, autori e goditi viktimën me një sapat. 50 vjeçari, I dyshuar si autori I ngjarjes së rënd, është arrestuar rreth 2 orë pas saj. Një tragjedi ka ndodhur në një familje shqiptarësh në Tetov. Një zjarr I rënë në banesën e familjes Zul Behari I mori jetën nënës dhe 4 fëmijëve, 3 djemë dhe një vajzë. Fëmijët janë të moshave nga 4 deri në 14 vjeç, ndërsa nëna e tyre Fatimia 38 vjeç. Zjarri që ra rreth orës 4 të mëngjesit u përhap nga Oxhaku që ishte lëndezur përgjatë natës. Flakët përfshin fillimisht katin e 2 të ndërtesës dhe më pas të gjithë banesën 2 katësha. Tv Klan.al, webi më I klikuar ndër të gjithë televizionet shqiptare, me mbi 20 milion klikime çdo muaj, në çdo moment. Mësoni gjithçka me Tv Klan.al, vetëm me një klikim në aparatin tuaj celular smartphone, në aplikacionin TV Klan. Lajmi I ditës në kohë reale ju vjen me anë të një njoftimi automatik. Tv Klan.al, I pari dhe portali televiziv më I klikuar në Shqipëri. Klan, televizioni shqiptar më I ndjekur. Presidenti I Kosovës, Hashim Thaçi dhe ai serb Aleksandar Vučić kanë zhvilluar një takim në Davos të Zvicrës, ku ndodhen për Forumin Ekonomik Botror. Lajmin e njoftoi Thaçi përmes rrjeteve sociale, duke thënë se me Vučić bisedoi për zhvillimin e dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe domosdoshmërinë e arritjes së një marrëveshje historike ndërmjet 2 shteteve. Presidenti kosovar e shikon dialogun si të vetmen mënyrë për ruajtjen e paqes dhe hapjen e perspektivës europiane për të gjithë Ballkanin perëndimor. Takimi mes 2 presidentëve është I pari pas vrasjes së liderit të serbëve të Kosovës Oliver Ivanović në datën 16 janar. Serbët mund të vendosin përmes një referendumi nëse do ta pranojnë ose jo pavarësinë e Kosovës. Mundësi për të zgjidhur problemin e Kosovës në një referendum, intensifikimi I kërkesave për zgjidhje paralajmëron një marrëveshje obligative ligjore. Për pak muaj, presidenti Aleksandar Vučić thotë se do të njoftoj
idenë e tij. Marko Savkovic, Qendra për Politika të Veçanta, beson se viti 2025 mund të jetë real për integrim, por edhe sfidues. Për Serbinë, zgjidhja e problemit Kosovës është gjithnjë e pranishme, por ekziston një proces i bindjes së faktorëve që në vitin 2019 do të jetë fundi i problemit, por nuk e dim çfarë do të ndodhë më pas dhe që është e rëndësishme. Janë 52% të serbëve që do të votonin pro hyrjes në Bashkimin Evropian, por konsiderohet rritje për disa përqind pavarësisht se shifra është e vogël. Është një ide që këtyre vendeve të thuhet se nëse kryeni detyrat do të shpërbleheni. Nëse munden Malizi dhe Serbia që kanë shumë probleme, atëherë do të mund të arrijnë edhe vendet e tjera. Efekti i Bashkimit Evropian dhe NATO-s krijon frymë pozitive edhe tek vendet e tjera. Zgjidhje intensive të ngatresave të grumbulluara prej dekadash kërkojnë shumica e vendeve me fqinjet e tyre, por aq sa numri i tyre duken edhe sfidat për të zgjidhur. Kosova përmendet si një nga pengesat në rrugën e bisedimeve për Serbinë. Idro Seferi, TV Klan Beograd. Dalja nga shinat e një treni pasagjerësh në Milano ka shkaktuar 3 viktima, 46 persona kanë mbetur të plagosur, 5 prej tyre janë në gjendje të rënda. Autoritetet italiane njoftuan se viktimat janë 3 gra. Shkakja e aksidentit mësohet këtë qenë një dëmtim në binar. Në momentin e daljes nga shina, treni me 350 pasagjerë në bord lëvizte me një shpejtësi prej 140 km/h. Një defekt i ngjashëm ishte raportuar më herët në njëjtën zonë, kur një tjetër tren pasagjerësh rrezikoi daljen nga shinat. Të rinj kanë përfunduar praktikën e punës, të cilën e zhvilluan në Bashkinë e Tiranës. Ajo do të shtyhet nga 3 deri në 6 muaj dhe për ta do të ketë edhe pagesa. Të gjithë të rinjt që do të kryejnë praktikën e punës në Bashkinë e Tiranës do të paguhen si të ishin të punësuar. Lajmi u bë i ditur nga kryebashkiaku Velia i gjatë certifikimit të 47 vajzave e djemve që përfunduan internshipin në këtë institucion. Ne kemi filluar një projekt ku ne paguajmë praktikat që studentët zhvillojnë në kompani private, po jemi shumë të gatshëm që ta konsiderojmë këtë për praktikat që zhvillohen edhe në Bashkinë e Tiranës, dhe për të siguruar që përveç përzgjedhjes rigoroze, të ketë edhe një kompensim që qoftë edhe për paratë e xhepit, të jetë më e lehtë për gjeneratën tjetër të studentëve që do të vijë. Për kryebashkiakun kjo përvojë u shërben të rinjve edhe për të njohur nga afër punën e bashkisë. Besoj që fakti që prej shumë muajsh jeni investuar duke dalë në terren, duke kuptuar si funksionon mentaliteti, çfarë duan njerëzit, duke negociuar disa vendime që nuk janë të thjeshta. Duke konsideruar histori suksesi, kryebashkiaku sugjeron që programi i internshipit të ndiqet edhe nga bashkitë e tjera. Ndeshja flamurtari Partizani pritet që tjetë ajo më interesantja e javës 17 të Superligës. Të dy ekipet duan fitore, por janë të kuqt ata të cilët vinë me më shumë lojtar të rinj. Do të përballen dy ekipe me shumë traditë në kampionatin shqiptar. Flamurtari dhe Partizani duket se kanë të dyja qëllim të fitojnë ndeshjen, por vlonjatët për të ruajtur pozicionin e vendit të dytë, ndërsa të kuqt për të futur në zonën europiane sa më parë. Për këtë Partizani bëri një remont kapital në merkaton e dimrit. Ne riparimin e kishim kapital. Shpresojmë që në një kohë sa më shpejt, sa më shkurtër të adoptojmë gjithë lojtarët që janë afru. Ne kemi gjithë mundësinë të plotësojmë objektivat. Për të kuqt rikthehet Trazhi, i cili pati një konflikt me trajnerin në përgatitjet e Antalyas dhe shpresohet tek rikuperimi i plotë i Edgar Çanit pas 2 javësh. Në Vlorë Shpëtim Duro pret mbështetjen e tifozerisë vendase, teksa do të përpiqet të ndrydhë emocionet e tij si ish futbollist dhe trajneri Partizanit. Shpresoj domun që stadiumi të jetë mbushur nga sportistët vlonjat, po sidomos luaj kundër Partizanit është diçka e veçantë, por unë jam profesionist si çdo trajner tjetër, do të bëj më të mirë me Vlorën. Kuksi kampion do të vizitojë vllaznin në Loro Boriçi. Do të jetë ndeshja e parë në kampionat për trajnerin Pakult, i cili do të kërkojë të tregojë vlerat e tij. Do të tentojmë të befasojmë kundërshtarin, që në fillim të saj duhet të jemi të përqendruar. Nëse luajmë si në miqësorët e Turqisë, do të kemi sukses. Në takimet e tjera Teuta pret Lushnjin Kamza Laçi, ndërsa Skënderbeu udhton drejt Gjirokastrës.
Lazio ka fituar me rezultatin 3-0 në përballjen me Udinezen në Serie A, duke konsoliduar në këtë mënyrë vendin e tretë. Komente mjaft pozitive ka patur për portierin Strakosha. Lazio po ecën me hap Championsi. Skuadra e Inzaghi't fitoi me rezultatin 3-0 takimin e prapambetur me Udinezen. Një triumf ky që e mban në vendin e tretë në klasifikim në kuotën e 46 pikëve. Autogoli i Samir dhe golat e Nani e Felipe Anderson përcaktuan fitoren. Në këtë takim Strakosha bëri një paraqitje të shkëlqyer. Ndërhyrjet e tij në goditjet e Barak dhe Depol ishin vendimtare për mediat italiane, që vlerësuan me notën 7 portierin shqiptar. Nuk shkoi njësoj për Romën që barazoi 1-1 në fushën e Sampdorias. Goli i Xhekos në fund të takimit e shpëtoi nga disfata ekipin kryeqytetas. Edhe kjo ishte një sfidë prapambetur e javës së 12. Takimin e ardhshëm Lazio do ta luajë në fushën e Milanit, ndërsa Roma do të presë Sampdorian, kësaj here për sfidën e fazës së dytë. Reali Madridit është eliminuar nga Kupa e Mbretit në Spanjë. Ky është cilësuar si një dështim i madh për ndërtimin e trajnerit Zidane. Reali Madridit u eliminua nga Kupa e Mbretit në fazën çerek finale. Dështimi erdhi pas humbjes 2-1 në Santiago Bernabeu me Leganes, mbrëmjen e së mërkurës. Një derbi madrilen që shkoi për skuadrën modeste, që kalon më tej fal golave në fushë kundërshtare. Ndeshja e parë kishte përfunduar me fitore minimale 1-0 të Real Madridit. Skuadra e Zinedine Zidane nuk po ecën këtë sezon në Spanjë, pasi edhe titulli kampion është larg. Real ndodhet në vendin e 4 në renditje dhe ka 19 pikë më pak se Barcelona kryesuese. Gazeta sportive Marca e quan këtë dështimin e parë të periudhës Zidane dhe një situatë të sikletshme. Trajneri fajson veten. Yo estoy muy decepcionado. Nuk jam i mërzitur me lojtarët e mi, jam i mërzitur me veten. Ata dhanë gjithçka në fushë. Unë jam përgjegjësi. Në gjysmëfinalen e Kupës së Mbretit kaloi edhe Valencia, që eliminoi Alaveshin pas penalltive. Është cilësuar si një super prodhim opera e njohur Carmen, ajo e cila do të çelë dhe sezonin e ri artistik në teatrin kombëtar të operas dhe të baletit. Ajo këtë herë do të vi me regji të Gëzim Myshketës dhe mësohet se është angazhuar gjithë trupa e balerinëve të teatrit kombëtar të operas dhe të baletit. Nga 30 janari në skenën e Pallatit të Kongreseve vjen Carmen, opera me regji të Gëzim Myshketës, të cilësuar nga Teatri Kombëtar i Operas dhe Baletit, një super prodhim me Vikina Kamenicën, Armaldo Klogjërin, Armando Likajn dhe vetë regjizorin, i përforcuar me emra si Tinga Kurti, që do të ngjitet në skenë pas përmirësimit të gjendjes shëndetësore. Balerina Ambeta të Romani, e rikthyer pas shumë vitesh, dhe koreografi i njohur rumun Gheorghe Janku. Në daljen e parë për mediat, e kujdesshme për të mos dalë mbi protagonistët kryesor, Ambeta tha se ky është hapi i parë drejt bashkëpunimeve të tjera. Me balerinë që duan të punojnë, ca jo disa më shumë, edhe dje kur ishim në kushte pak sa jo ideale për të bërë provat, i thash jam e para që do ndrohem, kështu që do të zhvishemi të gjithë, jo lakurishë, me rrobat e baletit. Do të zhvishemi dhe do bëjmë provën ashtu siç duhet, asnjëri nga ata nuk u tërhoq. Me pak fjalë dhe duke shmangur relozhet, Gheorghe Janku shpjegoi koreografin. Unë kërkova një zgjidhje më shumë elegante, duke u përpjekur për të mos sjellë folklorin e zakonshëm spanjoll. Kam shkuar më shumë drejt tangos argentinase. Carmeni do të jetë Vikina Kamenica. Mbasi më jep dhe atë liri që në jetën e përditshme ti nuk e ndjen gjithmonë për të shprehur emocionet e tua, paqartësitë, dyshimet, frikrat. Konferenca u pri nga një rezume e operas dhe baletit nga marsi në dhjetor të 2017-s. 150 shfaqje, 24 premiera, ka arritur të ngrej fondin e vetë të ardhurave. Me gjithë rritjen e të ardhurave, Zana Xhela thot. Ne punojmë me kosto të ulta shumë. Klonimi i 2 majmunëve nga Universiteti i Shkangajt është konsideruar si një sukses, megjithatë janë hapur polemika lidhur me klonimin e njeriut. Për herë të parë shkencëtarët arritën të klonojnë 2 majmun duke përdorur teknikën e cila krijoi deljen e famshme Dolly 22 vjet më parë. Klonimi u krye në një laborator në Akademinë e Shkencave në Shangaj. Majmunët identik Zhong dhe Hua janë të parët që krijohen me teknikën e transferimit të qelizave të vetme, që përfshin kalimin e ADN-s së bërthamës qelizore në një qelizë vezësh të dhuruara, e cila më pas zhvillohet në një embrion.
Kjo ngjarje do të mundsojë studiuesve të progresojnë kërkimet shkencore në zhvillimin e teknikave të mjekimit të njerëzit. Megjithatë, klonimi i 2 majmunëve, kafshës më të afërt me racën njerëzore, ndez edhe një herë debatin etik për klonimin e njerëzit. Shkencëtarët njoftojnë se majmunët po mbahen në një inkubator dhe po rriten normalisht. Ishte e gjithçka për këtë edicion informativ. Qëndroni më tej me transmetimet tona. Bashkë, mirupafshim.